Ndërsa Kosova ndodhet në krizë të thellë politike, presidentja Tifete Jahjaga ndërhyn për të qetësuar situatën me spalve. Kryetaria e shtetit sheh dialogun si zgjidhje për tejkalimin e kësaj gjendjeje që ka bllokuar punën e institucioneve. Pas konsultimeve me kryeministrin dhe kryetarin e kuvendit për t'i njoftuar me vendimin tim, ftoj për dialog politik, partit politike parlamentare në përpjekje për të tejkaluar gjendjen e krijuar në vend. Veprimet e dhunshme dhe diskursi si në institucione dhe jashtë tyre të ditëve të fundit janë të papranueshme dhe rrezikojnë të lëndojnë konsensusin demokratik në Republikën. Jahjaga u bëri thirrje partive të koalicionit qeverisës dhe opozitës ta pranojnë ftesën për të mbajtur fillimisht takime të veçanta me të dhe më pas një tryezë të përbashkët për gjetjen e konsensusit. Shpresoj që kjo iniciativë imja të ndihmoj që shqetësimit i adresojmë me pjekuri politike dhe duke dëshmuar angazhimin ton që të jetësojmë për kushtimin ton për një demokraci parlamentare që fuqizon institucionet. Opozita i është përgjigjur pozitivisht thirrjes së presidentes për nisjen e dialogut. Kreu i vetëvendosjes Visar Ymeri tha se tre liderët e AK-s vetëvendosjes dhe nismës do të shkojnë së bashku në takim për të përcjellë mesazhin se opozita është e bashkuar në qëndrim, por sqaroi se kjo nuk do të thotë tërheqje nga kërkesat e saj. Presidenti pritet të takojë gjatë pasdites edhe kryeministrin Isa Mustafa. Nisma e Jahjagës është përshëndetur nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë, që bëri thirrje partive politike të gjejnë zgjidhje përmes dialogut. Situata në vend u tensionua pas ulmeve me gaz lociellës të opozitës në parlament, e cila kërkon tërheqjen e qeverisë nga marrëveshjet me Serbinë dhe pakti për kufirin me Malin e Zi. Kryeministri Mustafa është kundërpërgjigjur se marrëveshjet janë në interes të popullit dhe janë firmosur me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve.